Radio. Albania Radio. Mirëmbrëma miq, jemi në Vitality Vibes në 100 MHz në Top Albania Radio. Si çdo të shtunë, ky emisioni kushtohet tërësisht shëndetit. Javën e kaluar kemi folur për diabetin, sot do të ndrojmë pak tematikën dhe do të futemi pak në mënyrat e stërvitjes, në fitness, në kohët e stërvitjes e tjerë e tjerë. Me mua sot Rubin Baçi ka ardhur enkas nga Suedia në Vitality Vibes. Quhet Performance Fitness Coach. Rubin, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, Ilvia, shkënaqësi. Faleminderit për ftesën dhe të uroj sukses për të nisme edhe këtë program kaq të bukur. Tani ti nesër ikën, kështu që nuk ka se si ti ishte ndryshe, do të thënë, duhet patjetër që të vjen Vitality Vibes për të folur për atë që realisht ti bën në Suedi dhe që unë të kam ndjekur prej kohësh dhe të ndjek prej vitesh që ti je një performance fitness coach dhe unë të shikoj që ti punon edhe me klient në palestër, po punon edhe me ekipet e futbollit, sportit, po, ma atletet, dhe stërvit dhe atletet. Tani, qëfar është kjo disiplina, ose dhe më thënë, qëfar, si përktheheshti? Unë përkthehem si një trajner që mundohem të disiplinoj dhe njerëzit e thjesht të jap një performancë fizike sa më të mirë, të edukoj me një stërvitshmëri sa më të mirë ditë për ditë, me një performancë të mirë fizike, duke i ruajtur nga sëmundjet, duke balancuar peshën, edhe duke i mësuar në një rrugë të mirë. Ndërsa, për të flasim për atletet pastaj, për futbollin, për futbolistat është diçka që unë merrem ditë për ditë me ato dhe duhet të marr në me një performancë atletike sa më të mirë dhe këtë performancë duhet t'ia ngrej sa më lart dhe sa më lart. Pra dy gjëra të ndryshme midis njerëzve të thjeshtë dhe atletëve. Ju jeni edhe profesor në shkollën e futbollit në Suedi. Sven Eriksons është një gjimnaz shkollë futbolli ku unë jap mësim katër herë në javë për pjesën e futbollit. Po, dhe kjo ka lidhje me performancë. Ka lidhje me performancën, me forcën, qëndrueshmërinë edhe koordinimin. Tani, para se të hynim në emision, po më thoje që ju keni rreth 11 disiplina të cilat përdoren në palestrat në Suedi. Me çfarë përfshin këto 11 disiplina dhe dua të di pak për si e krahason ti realitetin në Suedi me realitetin në Shqipëri? Edhe këtu ke informacion për sa i përket palestrave në Shqipëri, domethënë çfarë realisht bëhet në Suedi dhe a bëjmë dhe ne gjërat përngjashme apo jo? Bëjmë gjërat përgjashme, po thuj se janë të njëjta gjërat që bëhen dhe këtu, por atje kemi 11 disiplina, mos them pak më shumë, për 11, po kujtojnë deri tani, janë tu efluar na cross cage, yoga, pilates, body pump, edhe shumë të tjera tani, spinning, crossfit, po crossfit zakonisht, ne në Nordic Wellness, sepse unë punoj për kompaninë e palestrave Nordic Wellness, në një kompani më të mëdha në Suedi. Ne nuk e quajmë CrossFit, por e quajmë Cross Cage ose Cross Challenge. Cross Cage ose Cross Challenge. Që është? Që i afrohen ushtrimeve të CrossFitit, por nuk janë CrossFit të Mirfield, sepse nëse do flasë për CrossFit Mirfield, është weightlifting, pra është janë shtangat e gjëre tja që njerëzit në Nordic Wellness ose njerëzit e thjesht nuk munden t'i bëjnë ato sepse do një teknik, një ekzekutim shumë më të lartë. Pra ne jemi fokusuar e cross case, cross challenge me disa ushtrime, me 8 ose 10 ushtrime të ndryshme. Pra stërvitje për kompleks për gjithë trupin, full body me intervale, pra me 30 sekonda punë, 30 sekonda pushim, që shkon rreth 30 minuta, 25 minuta, pra HIIT training, si më thënë. Në të halime pak të crossfiti, pasi dhe në Shqipëri është një disiplinë e cila përdoret gjërësisht, pra unë dëgjoj gjithmonë njerëz që ditë pas dite shtohen në këto disiplinat edhe në këto klasat të cilat aplikohen në palestrat në Shqipëri, që
thonë do ikim bëjmë crossfit ose do ikim të bëjmë pilates. Por në fakt, me që po më thua, crossfiti nuk është për të gjithë, ose le themi crossfiti përfshin një disiplinë e cila lidhet me peshat. Crossfiti, nëse do flasim për crossfit midfield, është pak kompleks, sepse është pak janë ushtrime të vështira, lidhet me shumë pesha dhe do një koordinim dhe një teknik shumë të mirë në shtangë. Pra, 80% e crossfit është shtangë. Pra, weightlifting. Dhe një... Por, unë nuk e them se crossfiti nuk është për çdo mosh, crossfiti është për çdo mosh, po kjo duhet ndahet. Pra, nëse do të themi crossfit, midfield, nuk mund ta bësh çdo mosh. Nëse do të themi ti afrohemi ose ti përngjajm ushtrimet e crossfitit, ose më mirë mund të themi HIIT training. Që është? Intensity training. A, që është një stërvitje me... Stërvitje me intensitet shumë të lartë. Sepse edhe 11 disiplina që ne kemi në palestrat tona, janë gjithë me një qëllim. Që është HIIT training. High intensity training. Pra, stërvitje me intensitet shumë të lartë. E kuptoj, por në këtë rast, çdo njeri mund të bëjë crossfit? Çdo njeri mund të bëjë crossfit. Unë kam punuar edhe në bokse, në palestrat midfield crossfit, sepse ne në palestrat tona s'mund ta quajmë crossfit, është e palejueshme në Suedi. Vetëm bokset veçanta ose palestrat veçanta e kanë patentën e crossfitit. Po nuk është si ne, do të thënë që ne bëjmë crossfit se po, e kemi mësuar ose e kemi parë dhe aplikojmë. Po, kjo është një çik, duhet t'i japim pak informacion njerëzve, sepse ku shkojmë themi të bëjmë crossfit, ti s'po bën crossfit. Ti bën diçka tjetër, kupton? Po bën një HIIT training. Po bën një HIIT training. A nuk është crossfit? Unë ku më thonë që po bëj crossfit, unë përkufizoj një gjë tjetër crossfitin. Pra shtanga, box jumping, row, ski, edhe power snatch, clean. Pra këto një njeriu thjesht s'mund t'i bëj. Duhet të jesh atlet ose duhet të jesh shumë i stërvitur për të bërë këtë. Thuhet që crossfiti është një disiplinë e cila ka nisur në mos gaboj në Amerikë dhe është një sport ose le të themi nëse mund ta quajmë kështu një disiplinë e cila kryesisht vjen nga Marinesat amerikanë. Po, stërvitja e Marinesave amerikanë. Dhe ajo që unë shikoj në fakt është shumë challenge. Rëndom, po në palestrat tona është që njerëz të cilët duan të bëjnë crossfit apo disiplina apo klasa të tilla, ku nuk kanë domethënë nuk kanë qenë asnjëherë pjesë e programeve stërvitore në palestër, po vinë dhe futen menjëherë në një disiplinë siç është crossfiti. A mundet dot që ta bëj një person crossfitin 60 vjeç për shumë? Pra s'ka bërë asnjëherë palestër në jetën e tij dhe vjen dhe un kam parë që i nështrohet një disiplinë siç është crossfiti në Shqipëri. Sa e dëmshme është apo përputhet kjo disiplinë me një moshë të tillë? Ai qose ka thënë jam 60 vjeç për ikta provoj palestrën, do ta mendoj edhe një herë, a kupton? Se në gjithë jetën e vet, nëse s'ka bërë një ditë stërvitje dhe çohet tani nga shtëpia, shkon thotë duhet bëj stërvitje crossfit. Okej, duhet më pa, po atit personi s'mund të thuash jo s'mund të bësh. Po mund të bëj. Po ka crossfit të moderuar për moshë të caktuar, siç fillojnë nga junior deri në senior. Pra unë ka parë crossfit klas 8 vjeç, 9 vjeç. Por e kanë moderuar, kanë ushtrimet e tjera. Po të shkojmë me një moshë tjetër të caktuar, moshë 3, nëse ai është atlet ose nëse ai ka një teknikë ekzekutimi shumë të mirë në preshngritje, ai mund të bëjë ushtrime shumë të mira të crossfitit, siç është crossfiti midfield. Dhe mosha 3. Unë kam parë moshën 3, 60 deri në 70 vjeç. Ushtrime crossfiti, të moderuara. Edhe duhet patjetër ti korrigjosh në çdo gjë. Crossfiti është shumë sport i vështirë në teknik. Patjetër duhet trajneri që të korrigjojë në çdo moment, se një lëvizje e gabuar mund të jetë fatale për shpinën apo për qendrën e tjera. Okej, ndalemi pak këtu, shkojmë në publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë ku do të flasim për
CrossFit, por dhe për cross cage, një disiplinë re e cila aplikohet në Suedi. Po, patjetër. Jemi sërish bashkë në këtë pjesë të dytë e emisionit miq me mua Rubinin, performance fitness coach, i cili ka ardhur enkas nga Suedia në Vitality Vibes, por dhe me Progen, i cili është një preparat që ndihmon në mirëmbajtjen dhe funksionimin normal të sistemit muskuloskeletor. Gjithashtu kontribon në rritjen e masës muskulore dhe ruajtjen e muskujve në kushte normale. Është i përbërë nga proteina të plazmës HC15 acid hyaluronik, kondroitin sulfat, kolagjeni hidrolizuar enzimikisht dhe i pasur me peptide bioaktive, vitamin C. Pa tjetër që ju që merreni me fitness, me performance, dhe më thënë, besoj që pjesë të dietës tuaj keni edhe suplementet, Rubino. Pa tjetër, pa tjetër, suplementet janë shumë rëndësishëm. Për të rikthyer aty ku e lam tek CrossFit, unë dua të di, CrossFit i bën dëm apo jo? CrossFit i bën shumë dëm. CrossFit i bën shumë dëm me para, nëse ti nuk e një njohuri të durë për CrossFit-in, nëse ti nuk e përgatitur sa ti të marrësh pjesë në klasë të CrossFit-it, dhe nëse ai coach, ai trajner që ty të uzon të bësh ato lloj ushtrime, nuk është i përgatitur që të të udhëqë në ato teknik të ushtrimit mirë, CrossFit-i është jo i dëmshëm, më shumë i dëmshëm. Unë kam parë njerëz zonë që janë dëmtuar, kanë përfunduar në spital, kanë jetë në spital prej muajsh, ashtu dhe kurrizore, në gjunjët, nga shpatullat, sepse shisio puna ilv. Problemi është tu, njerëz i thënë crossfit. Du të bëshkoj, të bëj crossfit, bëhemi, shovin atletet e crossfitit në televizorit i shka, edhe me dësë të bëhen si ato. Ato kanë vite së tërviqëmëri. Ato janë profesionistë, ato janë atlet. Ku shkojnë në bokset e crossfitit, pra në sallët e crossfitit, kam parë këtu në Shqipëri. Thonë du të bëjmë crossfit. Por ai trajner nuk i jep informacionin e dur. Ai duhet ta skanojë herë atë person. A din ai të bëj squat thjesht? A din ai të tullet në 60 cm, në 40 cm? A din ai të bëj një lunges? A din ai të bëj një push press? A din e të bëj pomp? Pra këtu që bëhet? E merë, e fut në box, thot crossfit, e masakron, e bën atë që mos qohet më në krevati mas 2-3 ditësh, pra a i ndosha e ka herën e parë, ose e ka herën e 2 ose herën e 3. Dhe realisht i bën një dëm. Pra i bën një dëm kolosal, jo i dëm. Kush është? E i ngel me traumë në crossfit, kësaj. Zdo të shumë e me syma. Për shumbull, në qofë se ti shikon që të hynë një person i cili është 50 vjeç, grua, mak obeze, a mund të përfitoj nga crossfiti? Mund të përfitoj. Shiko si e kam parur atje këtë gjë. Sepse ne i ndajmë klasat atje, box crossfit i ndajmë, junior, senior, edhe një morë saktur adult. Por, një senior do të vit të boj me një 30 vjeçar, ti s'mund të thush jo, s'mund të bësh. Pra mund të bëj një madh, do të themi një 56 vjeçar me një 30 vjeçar. Po mund të bëj, por problemi është këtu. Ai s'mund të bëjë të njëjtën ushtrim. Pra çdo ushtrim ne atje bëjmë një ushtrim tjetër. Pra çdo ushtrim ka një ushtrim plus. Pra një ushtrim më të lehtë. Nëse unë do të them bëj një program individual, më çkuptoj. Nëse i them Ilva, bëj një squat, një tjetër nuk vin, mund të bëj squatin, i vë një box, i them ulun në box. Në kuti dhe qohu. Cross cage. Pra ka alternativ. Cross cage është një disiplin tërsisht e re, në Shqipëri nuk ekziston. Në Suedi më the që është shumë përhapur dhe shumë përdorshme. Çfarë është cross cage? Cross cage është një disiplin që ka vite në Suedi. Është përkthimi që është një kafas me hekura, pra ti mund të bësh shumë lloj ushtrimesh atje. Mund të bësh pull up e kërnjish, mund të bësh ushtrime për biceps, triceps. Është e njëjta disiplinë që përdorim me cross challenge, pra ushtrime HIIT, kardiovaskular, edhe me forcë, edhe me balancë, por është në një zonë të caktuar. Pra, e them është tamam siguria në kafaz. Po, kafaz, është tamam siguria në kafaz. I e rrethuar nga vetëm nga hekurat. Edhe po, nga hekurat aty duhet të ti duhet të fuzosh 10 veta. Ose 12, më është maksimumi.
dhe ti duhet të zjesh 12 stacione aty, 12 ushtrime. Është diçka interesante. Ndonjëherë thot në një jam i 13, mund të futem, futi të pa i të bëj pak i ngushtë. Po shumë interesante si stërvitje dhe ti mund të shpalosësh shumë ushtrime në atë cage. Pra realisht që ka stërvitje në kafaz. Stërvitje në kafaz? Dhe është domethënë e ndarë me hekura. Po, është ndarë me hekura, është rreth nuk e di sa mund të them 5 me 5 ose 6 me 6, nuk është shumë e madhe si hapësirë. Edhe ku aty mund të fuzosh shumë mirë 10 marinca. Edhe mund të bësh shumë mirë calisthenics training. Training ose stërvitje me peshën e trupit vetëm me hekurat. Shumë interesante. Tek ne nuk ekziston, besoj, në Shqipëri. Tu s'kam parë sepse ndoshta nuk i vjen sepse i zën vendin e palestrës. Zën vendin e palestrës, por çdo palestër atje e ka një cross cage. Edhe nëse ti nuk do bësh klas, ajo shumë e domosdoshme për njerëzit që vinë jashtë klasave, njerëz e thjeshtë që vinë bëjnë palestër, po është e përdorshme, po mund ta përdorin. Rubin, sa gjatë i stërvit ti le të themi klientët e tu apo sportistët e tu? Më thonë në palestra apo në format e personal trainerit, më thonë nuk e di sa si aplikoni. Është interesante se unë punoj edhe në group training, kam grupet e mia training në palestër. Kam, s'po flas për sportistët që jam gjë tjetër me sportistë, po flas për njerëz të thjeshtë. Jo, njerëz të thjeshtë sepse normalisht ne popullata gjerë, domethënë duam edhe po disiplinohemi, sidomos në Shqipëri, sa më shumë të disiplinohemi për të shkuar në palestër edhe për të bërë aktivitete. Unë di që dikush zgjedh një personal trainer për t'u aktivizuar, po unë duhet të di pak a shumë Suedia mbahet si nivel i lartë në aspektin mjekësor edhe në aspektin e kërkimeve shkencore mbi shëndetin, mbi stërvitjen, dhe ndaj dua që ti të ndash një informacion me dëgjuesit se si realisht ti stërvit, por koha që shpenzohet në një stërvitje në Suedi. Atje është shumë interesante, Ilf, se për herë të parë kam filluar me të punoj palestrat, kam parë shumë gjëra që si kisha parë ndonjëherë. Atje ka njerëz që shkojnë në punë në orën 7 të mëngjesit, edhe dalë në punë në orën 4, për gjatë sajtë kohë ato ka një orë pushim, në orën 12:01, e kam po 38% e suedezve këtë orarin, i thonë lunch time. Dhe të, ne kemi klasa në orën 12 qerek, cross cage e cross challenge, edhe në barën një paj qerek, pra ato kanë kohë qerekore, të vinë deri në palestër, edhe vinë, në ato orar klasë janë gjithë full, në po të thuj se 78% të suedis. Pra vinë 12 qerek, zhvishen për 5 minuta, bëjnë gati, bëjnë stërviti dhe një për qerek, 5 minuta lajnë, bëjnë dush, 5 minuta hajnë drekën dhe vazhdojnë punën. Pra ka një kultur të latashme sportive. Por ato, jo vetëm kulturën, pa ato mendojnë shu. Unë mendojnë sot e për trupin tim. 3 minuta është mjaftush me thotë të bëj një stërvitje, një seancë stërvitore me intensitet lartë. Pra ne na këshillohet 150 minuta stërvitje në javë për 5 ditë, na 7 ditë të javës, 5 ditë, 150 minuta. Pra pse mos ta shfrytëzojmë të 30 minutë në çdo ditë? Me heat training, me cross cage ose cross challenge, që brenda i përfshin gjitha, përfshin forcën, stabilitetin, balancën, sëvinë kardiovaskulare, e këto i ndihmojnë gjithë njerëzit për shmangur sëmundjet diabetit tipit 2, për të marrë balancimin e peshës, për stresin, për shumë gjëra. Pra, është shumë e domosdoshme 30 minuta stërvitje ditë për ditë. Po më the që kanë stres në Suedi, nuk di ç'të të them. Megjithatë Arteni më thotë që duhet të shkojmë publicitet, kështu që rikthehemi pas pak. Erdhëm sërish në Vitality Vibes në këtë pjesë të tretë të emisionit. Për gjithë ju që keni ardhur tani në valët e Top Albani Radios, ky është një emision kushtuar tërësisht shëndetit, por
pa tjetër që kjo emision mundësohet nga Eurofarma me Neural, i cili është një suplement ushqimor bazuar në uridin monofosfat, i nxjerr nga molet të pasura me polifenol dhe kinone, vitamin B12 dhe magnez, ndihmon në ushqyerjen dhe funksionimin normal të sistemit nervor periferik, ideal për dhimbje të poshtme të shpinës, gjithashtu ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve të nervit shqetik. Rubin, besoj që siç më that pak më parë që dhe ju përdorni suplemente, por suplemente specifike, siç është në këtë rast në Neural, i cili ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve, besoj që edhe tek ju gjendet dhe patjetër unë këshilloj shpesh sportistët e mi dhe njerëzit e tjerë që vinë në palestër. Suplementet janë të rëndësishme. Folëm për CrossFit, CrossFit, CrossCage. Dhe tani jemi në Body Combat. Çfarë është Body Combat? Body Combat, aty është shumë i përhapur në Suedi dhe përdoret masivisht. Është një lloj disipline që zgjat rreth 30 minuta, një lloj stërvitje 30 minuta me intensitet lart, HIIT training i themi dhe asaj. Përbohet nga ushtrimet të ndryshme, ushtrime si karateja, apo si kung fu, arte marciale, apo ushtrime të arteve marciale, por pa prekje. Si pa prekje? Pa prekje, pa prekje, si gjë thjesht lëviz duar, ti shef trajnerin që ai bën një pra nuk ke nuk ke kontakt. Por kohët e fundit, një muaj ka kjo, që po ja them tani, është shumë e freskët. Një muaj. Po, një muaj. Është disiplinë e re. Po, si Body Combat, kemi është një sallë e madhe me mbi 20 theca boksi. Dhe aty futen 20 veta, marrin dhe një fitness step. Dhe çfarë bëjnë? Bëjnë ushtrimet që bën mësuesi, coach, trajneri. Pa momentin që ai ekzekuton dy goditje, majt, djatht, pastaj shkojnë, bëjnë burpees, mas burpees, bëjnë kërcime, çohen prap përsëri te thesi boksit. Po shumë interesante dhe shumë sfiduese. Unë kam provuar vet. Po është. Për çfarë shërben? Ajo është një stërvitje kardiovaskulare, pra një stërvitje force, koordinim, balancë edhe kardiovaskulare është shumë e mirë, një stërvitje HIIT training. Pa intensiteti largë gjithkohës. Që ndihmon për të mbajtur trupin në formë apo mund të që janë gjithë që futen me një kategorizim që unë të përmenda pak më shpar, pak më parë, që është balancimi i mbajtja një balance të mirë të peshës trupore për të mbarë një performansa më të mirë, për të qenë sa më i shëndetshëm, edhe për të reduktuar sëmundjet si diabeti tipi 2, për të reduktuar hipertensionin, edhe për reduktuar sëmundjet e zemrës. Të stërvitesh në minus, siç është Suedia. Po kjo është një sfidë shumë e madhe. Kjo është një sfidë shumë e madhe. Unë flas për pjesën e futbollit. Kam hyrë me ekipin në minus 15. E kam kapur dhe minus 20 jashtë. Fusha ka qenë komplete e ngrirë. Nëse unë më duhet një aktivizim i thjesht prej 8 minutash në një kohë të mirë, do më duhet me një minus 20 mbi 20 minuta warm-up. Pra, për gjithë ata që na dëgjojnë, më thënë, temperaturat e ulta ndikojnë në aktivizimin muskular. Patjetër. Pra, duhet më tepër kohë. Duhet më tepër kohë aktivizim muskular dhe një nxemje më të gjatë. Pra, për gjithë ata që dalin nga një ambient vijnë nga një ambient i ftohtë dhe shkojnë direkt në palestër, mos të fillojnë direkt aktivizimin. Patjetër duhet një ambientim gradual të temperaturës së trupit, të pulsit, duhet rritet gradualisht, duhet bëjnë aktivizim shumë mirë, stretching shumë mirë, dhe pastaj mund të fillojnë gradualisht stërvitjen apo
klasën që ato të ndihin. Tek sa ishim në pushim, po më thoje që tek këto 11 disiplinat që ju përdorni Suedi ka dhe format të tjera të aktivizimit, si që janë edhe klasat e atletikës? Po, klasat atletikës është interesante. Klasat atletikës është se si ju të vraponi, se sa duhet vraponi, çfarë vrapimi duhet keni, për shembull, që bëhet vetëm në palestër. Vetëm palestër, po vetëm në pistë. Është vetëm pistë. Vetëm pistë. Ke vetëm pistë. Vetëm pistë. Pra ti ke një coach, një trajner përballë dhe janë 10 pista më shumë, ti do vraposh në pistë me vrapime intermitente, pra vrapime të ndryshuara. Të ndryshuara me kohë të ndryshuara, 1 minutë vrapim, 1 minutë hecje, mund të jetë malore, mund të jetë dishez, mund të jetë drejt, mund të jetë sprint, 20 sekonda, pastaj hecje. Pra shumë interesante. Edhe kjo ka hyrë kohë të fundit. Të gjitha janë në udhëqen e një performance po, fitness coach. Por, duke parë sepse tani është shumë e zhvilluar teknologjia. Tani kur personal trainers kanë kohë për shërbime, e kanë zgjedhur të punë me inteligjencë artificiale, që është pothuajse si një personal trainer. Me qënë se më përmënde pak inteligjensën artificiale, unë kam parë në disa palestra në Gjermani, në Zvicër, ku klienti, para se të filloj programin stërvitor, qëndron për para një monitori cili skanohet, dhe më pas, ky monitor është lidhur me të gjitha pajisjet e palestrës, ku praktikisht në bazë të atij skanimit të më parshëm, është ndërtuar një program që mjafton që ju të shkoni dhe, do të thonë, klienti të shkojë dhe të ulet atje dhe ndërkohë dhe i tregon çdo çdo ushtrim që ja bën vet pajisja, po, dhe forcën dhe intensitetin dhe për çfarë ti do punosh. Do punosh për hipertrofi, endurancë apo gjëra të tjera. Tani e kuptoj, por realisht thën, a mund të dot ta zëvendësoj inteligjencë artificiale pasën e një personal trainer? Sepse në Shqipëri ka shumë klientë të cilët janë të mbikëqyrur nga një trajner personal. Dhe është e rëndësishme, besoj, pasja një figure të tillë për, besoj, për mënyrën e aktivitetit apo për programin. Pra, realisht, a mund të zëvendësohet kaq mirë dhe me kaq detaje një personal trainer me një program nga një pajisje e cila përdoren inteligjencën artificiale? Shikoj, ideja e këtyre pajisjeve atje në Suedi nuk është për të zëvendësuar personal trainer. Nuk është për të zëvendësuar 100%. Po ideja këtyre është për të ndihmuar ato njerëz që s'kan mundësi për të paguar një personal trainer, një, sepse atje kushton shumë, nuk e di këtu, nuk s'kam shumë informacione për momentin, atje kushton shumë. E dyta është për të ndihmuar vetë personal trainer, nëse i nuk ka kohë për të ndjekur 10 vjet ose 5 vjeta, nuk e di, por ka kohë vetëm për 2-3 vjeta. Dhe unë mendoj se inteligjenca artificiale nuk mund ta zëvendësoj një personal trainer. Dhe unë do isha me personal trainer. Pse? Sepse personal trainer mund të shikoj gjatë gjithë kohës, pa mund të skanoj ty gjatë gjithë kohës si ilf kur ti ekzekuton një ushtrim. Pra mund të thot, ilf, tu, kujdes aty, kujdes këmbën, kujdes këndin, kujdes sa ulesh, kurse një pajisje, një makineri, një kompjuter, ty mund të t'japësh shumë mirë informacion në bazë asaj që ti do të bësh, në bazë asaj të stërvite, po nuk mund të zëvëndsoj njerion. Unë jam me këtë mendim. Pra, personal trainer është shumë rëndësishëm. Njerio është shumë rëndësishëm në këtë pjesë. Pa tjetër që është i rëndësishëm dhe e thënë nga një profesionist si ju, besoj që duhet marrë parasysh, por edhe teknologji nuk është marrë një dot në këto. Por, unë mendoj se në të ardhmen do na heqin nga puna teknologjia. Në të ardhmen do na heqin nga puna. Do na heqin nga puna teknologjia. So, është gjë interesante, dhe po e lexoja para 10 ditësh këtë gjë. Në 2007-ën ishin shpenzuar për këtë lloj teknologjish 11 milion dollar. Në Suedi. Në botë, në këto vende shumë të
shumë të zhvilluara. Ndërsa sot që ne po flasim, janë shpenzuar mbi 6 bilion dollar. Dhe në 2029-ën është programuar që të shkojë deri në 10.60 bilion dollar investimi. Dhe këtë ashtu e bën një AI, një kompani shumë e madhe. Vetëm për zëvendësimin e personal trainer nëpërmjet inteligjencës artificiale. Duhet të largohemi në publicitet, Robin, do rikthehemi pas pak për gjithë dëgjues që ndroni në Vitality Vibes. Rikthehemi sërish në Vitality Vibes me Artilan, doza ushqyese që ndihmojnë në çrregullimet e shkaktuara nga dëmtimi i kyçeve, përmbajnë glukozamin dhe kondroitin, kolagjen të hidrolizuar me pastërti enzimatike të lartë, ekstrakt bozvelje serata, acid hyaluronik, magnez dhe zinc, koenzim Q10, likopeni, quercetin, vitamin C. Mund ta gjeni në çdo farmaci pa recetën e mjekut dhe këtë e mundson vetëm Eurofarma. Me mua Rubin Baçi, performance fitness coach i ardhur rengas nga Suedia në Vitality Vibes. Në këtë pjesë të fundit të emisionit kam disa pyetje shumë të shpejta për të marrë një informacion që besoj na nevojitet. Në Shqipëri, po besoj edhe në Suedi, siç e dini, ka palestra 24 orëshe. Sa e shëndetshme është të shkosh në palestër për shembull në orën 5 të mëngjesit ose në orën 12 natës, duke qenë se ne nuk kemi shumë mundësi kohore për të ndjekur atë rutinën tonë, dikush frytëzon në orën 4-5 të mëngjesit, zgjohet dhe shkon në palestër. Është e dëmshme kjo për trupin apo jo? Është e dëmshme, bëhet e dëmshme derisa ti nuk e ke mësuar trupin me këtë regjim. Nëse ti do ta mësosh trupin tënd me këtë regjim, me këtë regjim stërvitor në orën 5 mëngjesit në moshën 40 vjeç apo 50 vjeç, normalisht është e dëmshme. Është e dëmshme për zemrën, për hipertensionin, për aritmin, për çdo gjë. Nëse ti flen 7-8 orë dhe çosh në orën 5 për të bërë një hit training ose një lloj stërvitje që ty pulsi nga gjendja 70 që e mëgjuan ose 80, nuk e di 60, shkon 120, 120, 150, normalisht është e dëmshme. Pra duhet një regjim stërvitor ndër vite që ti ta bësh të lloj stërvitje në këtë orar. Unë do sugjeroja orën 11, 2, 3, 4, edhe mbas ditën. Nuk do sugjeroja kur orën 5. Dhe ne si shqiptarë këtu nuk e kemi si kulturë që orën 5 të bëjmë bën servitje. Njëherë një kohë, qifra shumë veta, diqë nga liqeni, që bëshin një servitje i hecja, nuk e di. Bëshin hecje, edhe rishin ullë, sa bëshin servitje. Pra, duhet të amësojmë trupin me këtë regjim, servitojnë në dër vite. Dërsa, ato njërë që s'kanë kohë për shkuar në drekë, ose në darkë, ose te, mund të gjenë një mënyrë servitje në ato orarë. Pes. Po s'do të rekomandohet nëse ato nuk e kanë atë stërvitshmërinë ndër vite atë orar. Në pjesën e parë të emisionit më the që stërvitja në Suedi apo ju aplikoni stërvitje të shkurtra rreth 30 minuta. A mjafton kjo për të arritur ato rezultatet që neve na duhen për të qenë të shëndetshëm? Po, mjafton. Sepse është 150 minuta koha mjaftueshme brenda një jave që trupi jot të jetë i shëndetshëm. Pra 30 minuta mjafton. Qeni mundsinë, i them këtu njerëz ta gjejnë 30 minuta mund sepse ka shumë njerëz që thonë, "Oh, s'kemi kohë ose s'kemi mundsi." Çdo njeri e gjen 30 minuta kohë për veten e vet. Është shumë e rëndësishme për shëndetin. Është shumë e rëndësishme për plakjen, se do vinë një moshë edhe trupi do jetë shumë i lodhur. Pra mos të fillojnë të bëjnë stërvitje mas moshës 40 vjeç, po të fillojnë që të rinj. Rubin, një mesazh të fundit para se ta mbyllim. Si të shpëtojmë ne nga plakja? Stërvitje dhe mirëshyrje. Stërvitje ditë për ditë dhe mirëshyrje. Rubin... Jo sheqer, jo cigare, jo alkohol. Rubin Baçi, faleminderit që ishe në Vitality Vibes. Faleminderit ju. Rrugë të mbarë për nesër. Faleminderit DJ Arten. Faleminderit. Për gjithë ju dëgjues, ju uroj një fundjavë të këndshme dhe do rishikohemi të shtunën tjetër në Vitality Vibes në 100 MHz në orën 7:08 PM. Deri atëherë, miru dëgjofshim. Miru pafshim.